vet deklaratën që bëri në Tiranë ka shkëlqyer ky interpretim. Është dashur ky interpretim më mbrapa kur ka kaluar ka është shtrirë në të gjithë mediat botërore, ka bër efektin e vet sepse atë që nisa të them edhe më herët, opozita e Kosovës që kishte sinjale për të qëndruar e bashkuar përballë veprimeve ndaj Serbisë, sot ka dalë të gjithë kundra Albin Kurti dhe politikës së tij, sa i përket deklaratës së Macronit që vet Albin Kurti po e kryqëzon Kosovën përballë Bashkimit Evropian dhe integrimit të saj në familjen e madhe europiane. Pra, tani kemi një situatë të agravuar në qeverinë e Kosovës duke pasur parasysh sulmet që tashmë po vijnë nga opozita dhe ky nuk do të jetë, nuk besoj se të jetë një veprim ose një deklaratë e Macronit që nuk do të kishte një reagim të tillë. Kalkuluar jam dakord. Kalkulimat sigurisht janë bënë me kalkulim. Kalkuluar ishte politikisht edhe edhe sigurisht po bën efektin e vet. Mirë po, ajo çfarë do diskutohet? Nuk është e drejtë për ne, edhe pavarësisht se çfarë u sqarova më mbrapa, ka shumë nga ata njerëz të cilët e kanë marrë tashmë në veshët e tyre, kanë dëgjuar dhe po bëjnë kalkulimet për kokat e tyre. E di pse, sepse në këtë konferencë të përbashkët